Shqiptarët rezultojnë më pak të shqetësuar mbi rritjen e përdorimit të teknologjisë digjitale dhe internetit në krahasim me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Në studimin e kryer nga Këshilli për Bashkëpunimin Rajonal, vendi ynë figuron me koefiçentin 29 kundrejt 21 pikëve të rajonit në tërësi. Në këtë kontekst, sociologët shprehen se duhet treguar kujdes në modelet që na ofrohen online, ndërsa veçanërisht tërheq vëmendjen e prindërve. Kjo rendje ndaj të mirave materiale, ndaj të ardhurave, ndaj pasigurisë, i bën që prindrit të jenë her pas here edhe neglizhent, jo me vetë dije, e ndoshta duke mos u përkushtuar totalisht fëmijës për arsye të punëve dhe të gjërave të tjera që ata duhet të kenë gjatë ditës, duke lënë pastaj edukimin sigurisht kopshit, shkollës dhe institucioneve përkatëse, dhe fëmia shikon që në mungesë të prindit ai do ta shohet patjetër me një figurë që mund të jetë mësuesi në raste më të mira, por mund të jetë edhe një personazh që i shikon në rrjetet sociale, në internet, në YouTube, nëpër filma të ndryshëm për fëmijë ose jo. Dhe kjo ju se është e gabuar, për puna është realisht çfarë vlera shka ky personazh. Krahas përfitimeve, sugjerohet më shumë vëmendje në përzgjedhjen e informacionit që marrim. Bumi informacioneve bën që prindi të marrë atë që dëshiron, por gjithashtu dhe të shikojë modele të shëndetshme ose të gjitha format e stilit të prindërimit, të cilat në këtë mënyrë i themi, pra stilet të prindërimit që kanë ecur që funksionojnë qoftë në vende të zhvilluara dhe mund të importojnë dhe të përshtasin për fëmijët e tyre. Por nga ana tjetër dhe vështirëson sepse të dish të vërtetën dhe të dish se si mund të jetë më e mira për ty, për kulturën tënde dhe për mënyrën se si ne jemi rritur më përpara nga njëri brez në tjetrin, e vështirëson më shumë çështën e prindërimit. Ekspertët këshillojnë ruajtjen e masës në kohën që i dedikojmë teknologjisë dhe hapësirës online, duke vënë theksin tek edukimi dhe ndërtimi i modeleve të shëndetshme.